4 dhjetori nuk fal. Ja çfarë ndodh nesër me shenjën tënde? 4 dhjetori vjen si një dritë që nuk lejon më asnjë iluzion. Nesër, çdo shenjë prek një vibrim të ri, disa marrin qartësi që i mungonte, disa zbulojnë një të vërtetë, disa përballen me një zgjedhje që ndryshon ritmin e ditës. Nëse ke ndjerë këto ditë rritje të tensionit, je bërë më i ndjeshëm ndaj energjive, apo të ka ardhur ndërmend një vendim i fortë, kjo datë është arsyeja. Energjia e saj sjell qartësi, pastërti mendore dhe një shtytje që nuk mund ta injorosh. Ja çfarë të pret nesër në 4 dhjetor. Dashi, nesër dita të vendos përballë një situate ku nuk mund të rish më spektator, sepse kërkohet qartësi dhe një vendim i drejtë për drejtë. Mund të marrësh një lajm që të heq një peshë shpirtërore, ose të shtyn të shikosh realitetin me një sy më të kthjellët. Në punë, energjia është dinamike dhe të jep mundësi të dallosh atë që të tjerët nuk arrin ta shohin. Në marrëdhënie, nesër vjen një sqarim që të lehtëson zemrën dhe mund të rregullojë një tension të vogël. Financiarisht, dita është e mirë për planifikim dhe organizim. 4 dhjetori të fton të mos kthehesh pas, por të ecësh me besim drejt një zgjidhjeje që do të shfaqet qartë gjatë ditës. Demi, nesër dita të kërkon stabilitet dhe qetësi emocionale. Mund të shfaqet një detyrë që lidhet me shtëpinë, ose një bisedë e butë me një person të afërt që dëshiron qartësi. Në punë, dita është produktive, por kërkon që të mos humbasësh durimin me ritmet e ngadalta të tjerëve. Në marrëdhënie, nesër është momenti i duhur për të thënë diçka që ke mbajtur brenda, sepse energjia e ditës favorizon mirëkuptimin. Financiarisht, dita është e sigurt dhe e qëndrueshme, e përshtatshme për planifikim. 4 dhjetori të fton të mos nxitohesh, por të zgjedhësh rrugën që të jep paqe. Çdo gjë që merr frymë stabilitet nesër do të ndihmojë të ecësh më lehtë përpara. Binjakët, nesër dita të sjell lëvizje, komunikim dhe mundësinë për të shkuar përpara një projekti që ka ngecur. Mund të vijë një mesazh që të ndryshon humorin ose të hap një mundësi të re. Në punë, kreativiteti dhe vëmendja jote janë më të forta dhe të japin shansin të dallosh zgjidhje që askush tjetër nuk i sheh. Në dashuri, mund të shfaqet një bisedë e ngrohtë që afron zemrat ose qartëson një situatë të paqartë. Financiarisht, mund të marrësh një lajm pozitiv të vogël. 4 dhjetori të kërkon të veprosh me guxim dhe të mos hezitohesh. Nesër është ditë për hapje të reja, vendime të shpejta dhe qartësi të madhe mendore. Gaforia, nesër dita të sjell reflektim dhe qartësi emocionale. Mund të rikthehen mendime që lidhen me një marrëdhënie, një çështje familjare ose diçka të pasgjidhur. Energjia e ditës të fton të mos shtysh më atë që duhet thënë. Në punë, dita është pozitive nëse ruan fokusin dhe shmang dramat e panevojshme. Në dashuri, nesër vjen një moment i butë që të afron me dikë që ka rëndësi për ty financiarisht, dita është e qëndrueshme, por jo për rreziqe të mëdha. 4 dhjetori të kërkon të kujdesesh për veten dhe të mos lejosh askënd të përfitojë nga mirësia jote. Qëndro i qetë dhe ndiq ritmin tënd. Luani, nesër dita të vendos në qendër të vëmendjes, qoftë në punë, marrëdhënie apo situata të papritura që kërkojnë fjalën tënde. Mund të marrësh një ftesë, një vlerësim ose një mundësi që të shtyn të ndryshosh ritmin. Në punë, dita është ideale për të treguar talentin, leadershipin dhe aftësinë tënde për të marrë vendime. Në dashuri, dikush kërkon komunikim më të sinqert. Nëse je beqar, nesër mund të ndodhë një takim i këndshëm. Financiarisht, dita sjell lëvizje të lehta pozitive. 4 dhjetori të kërkon të mos humbasësh vetbesimin. Çdo hap që bën nesër është i mbështetur nga një energji e fortë që punon në favorin tënd. Virgjëresha,
Nesër, dita të sjellë qartësi mendore dhe një ndjenjë stabiliteti që ke pasur nevojë prej kohësh. Mund të përfshihesh në një detyrë që kërkon logjik dhe vëmendje, dhe nesër je në formën tënde më të mirë për këtë. Në marrëdhënie, dita sjell harmoni dhe një bisedë të butë që pastron tensionet e vogla. Financiarisht, dita është e qëndrueshme dhe pozitive për organizim. Energjikisht, 4 dhjetori të fton të mos e komplikosh veten me detaje të tepërta. Ndiq rrugën që duket më natyrale dhe do të gjesh qartësi gjatë gjithë ditës. Nesër ke mundësi të japësh rezultate të forta dhe të qëndrueshme. Peshorja. Nesër, dita të kërkon ekuilibër dhe qartësi në zgjedhjet që do bësh. Mund të gjendesh mes 2 mendimesh dhe je i detyruar të vendosësh më qartë se ditët e tjera. Në punë, dita favorizon bashkëpunimet dhe komunikimin, sidomos nëse ke përballë njerëz që vlerësojnë drejtësinë dhe hapjen. Në dashuri, mund të ndodhë një sqarim i vogël që sjell paqe emocionale. Nëse ka patur distancë, nesër ajo zvogëlohet. Financiarisht, dita është e qëndrueshme, por kërkon kujdes të vogël me shpenzimet impulsive. 4 dhjetori të fton të mos kërkosh aprovimin e të gjithëve, por të zgjedhësh atë që është më e drejtë për veten tënde. Qetësia nesër vjen përmes guximit për të marrë vendime të sinqerta. Akrepi. Nesër, dita të përballë me ndjenja të thella që mund të çojnë drejt një zgjimi të brendshëm. Mund të marrësh një informacion, një sinjal ose një të vërtetë që të ndryshon perspektivën. Në punë, intuita është arma jote më e fortë dhe të ndihmon të lexosh situatat më saktë se kurrë. Në marrëdhënie, mund të vijë një moment afrimi ose sqarimi që forcon lidhjen. Nëse ka pasur heshtje, nesër ajo tërhiqet. Financiarisht, dita është e mirë për plane, jo për rreziqe. 4 dhjetori të fton të besosh procesin dhe të mos luftosh kundër ndryshimeve që po ndodhin. Energjia nesër të çliron nga frika dhe hap një derë të re qartësie që do të ndjesh menjëherë. Shigjetari. Nesër, dita ndes brenda teje dëshirën për liri, guxim dhe lëvizje. Mund të lindë një ide, një dëshirë e fortë ose një mundësi që të shtyn të ndryshosh rrugën e zakonshme. Në punë, nesër je më kreativ, më i shpejt në mendime dhe gati për të përballuar çdo sfidë me lehtësi. Në dashuri, energjia favorizon afrimet dhe komunikimin e hapur. Mund të marrësh një mesazh që të gëzon zemrën. Financiarisht, dita është pozitive, sidomos për planet afatgjata. 4 dhjetori të fton të shohësh përpara, të mos kthesh kokën pas dhe të besosh në drejtimin ku të shtyn intuita. Nesër është dita për të marrë një hap të guximshëm që do të sjellë ndryshime të mira. Britsjapi. Nesër, dita të përqendron në përgjegjësi, qëllime dhe punët që kanë rëndësi të vërtetë për ty. Mund të marrësh një detyrë shtesë që kërkon vëmendje, por ke energjinë dhe durimin për ta përballuar. Në punë, nesër mund të dallosh një mundësi profesionale që të ndihmon të ecësh përpara. Në dashuri, shfaq më shumë qetësi, maturi dhe gatishmëri për të dëgjuar. Financiarisht, dita është pozitive për planifikim, por jo për shpenzime të panevojshme. 4 dhjetori të fton të besosh te forca jote dhe të vlerësosh rrugën që ke bërë. Nesër është ditë që hap dyert të reja nëse ruan fokusin dhe e vlerëson çdo hap të vogël. Ujori. Nesër, dita të lidh me ide të reja, frymëzim dhe mundësi që vijnë përmes komunikimit. Mund të marrësh një mesazh surprizë, një ftesë ose një propozim që ndes kreativitetin tënd. Në punë, dita është ideale për projekte digjitale, teknologji ose bashkëpunime që lidhen me inovacionin. Në dashuri, nesër kërkon hapje, liri mendimi dhe sinqeritet. Mund të ndodhë një bisedë që sqarohen keqkuptime të vogla. Financiarisht, dita është e mirë për ide që krijojnë të ardhura, jo për shpenzime emocionale.
4 dhjetori të fton të mos kesh frikë nga ndryshimi, sepse energjia nesër të shtyn drejt diçkaje që të rrit. Peshqit, nesër dita të zhyt në një energji të thellë intuitive. Mund të kesh ëndra të forta, sinjale të pazakonta ose një ndjesi shpirtërore që të udhëzon. Në punë, dita është e qetë, por shumë produktive nëse ndjek intuitën dhe shmang shurmat e panevojshme. Në dashuri, vjen një afrim i butë, një gest i sinqert ose një bisedë që rikthën qetësinë. Financiarisht, dita është e sigurt, por kërkon kujdes me shpenzimet e vogla. 4 dhjetori të fton të besosh të ndjenjat e tua, sepse nesër ato flasin më qartë se çdo gjë tjetër. Energjia të jep një mesazh të heshtur që do të ndjesh thellë. Nëse dëgjove shenjën tënde deri në fund, mos e injoro mesazhin e kësaj dite. 4 dhjetori vjen për të hapur syt, për të sjellë qartësi dhe për të shtyrë drejt një hapi që ke nevojë ta marrësh. Shkruaj shenjën tënde në komente. Bëj like, subscribe dhe share që energjia të shpërndahet të dikush që ka nevojë. Energjia e kësaj dite nuk është rastësi, dhe ti e di.